pa mbyllur mirë një verë me temperatura të larta dhe 12 turistësh, pa shumë buje vëmendje, shqiptarve ju ka shpëtuar një lajm jo aq i parëndësishëm. Në 9 shtator, ministri i bujqësisë dhe zhvillimit rural, Anila Denaj, gjatë komisionit për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut, tha se është duke u shqyrtuar mundësia për të hequr taksa importit të mishit. Ne këtë vit kemi bërë një takim me importuesit e mishit, të cilët sjellin mish lënë të parë për industrinë përpunuese, konkretisht sallamin. Dhe aty na është kërkuar ulja e taksës importit me 10%, të cilën ne kemi marrë si një angazhim dhe që së bashku me ministren Ibrahimaj do ta çojmë përpara në paketën fiskale të këtij viti. Për ta bërë më të qartë, kompanitë të cilat tregtojnë mish të përpunuar, siç është sallami, kanë kërkuar heqjen e një takse për mishin që vjen nga jashtë vendit. Këto kompani e mbajnë gjallë aktivitetin me mishin e importit, pasi prodhimi vendas nuk i plotëson kërkesat e tregut. Ndërkohë, vendet e tjera të rajonit e importojnë këtë lëndë të parë me taksë zero, ndërsa përpunuesit dhe grosistët shqiptar me 10%, gjë që sipas tyre krijon konkurrencë të pabarabartë. Në kërkesën e tyre drejtuar ministrisë thuhet: "E vërteta e parë është që këto taksa nuk stimuluan prodhimin vendas të kafshëve për mish. Sot në vend nuk ka asnjë prodhues të mishit të derit, lënda e parë kryesore e industrisë sonë. Gjithashtu, nuk ka asnjë prodhues të mishit të pulës që ne përdorim, si fileto pule apo bader. Ka fare pak prodhues të mishit të gjedhit, të cilët plotësojnë vetëm një pjesë të vogël të mishit të freskët që tregu konsumon. Pjesa më e madhe vjen nga importi. Nga ana tjetër, industritë tona vuajnë konkurrencën e prodhuesve të rajonit, të cilët mishin e importojnë me tarifë doganore zero." Në një pjesë të kësaj letre, prodhuesit shkruajnë që taksa aktuale nuk ka stimuluar prodhimin vendas të kafshëve për mish. Po nëse zerohet kjo taksë, çfarë pasojësh do të ketë blegtoria vendase, e cila sipas statistikave ndodhet në ditët e saj më të zeza? Mos të harrojmë se në një harë kohor prej 7 vjetësh, numri i gjethve, derave dhe pulave në vendin tonë, që përdoren si lëndë e parë në industrinë përpunuese të mishit, ka rënë pothuajse dyfish. Heqja e kësaj takse në këto momente që blegtoria shqiptare nuk ka mbështetjen e duhur, nuk ka subvencionim, do të ishte faliment i garantuar dhe shkatërrim i gjithë sektorit të blegtorisë. Fermeri jonë është shumë i ndjeshëm ndaj importeve. Ne qumsh na vinë nga Serbia na mynd. Jo më të vi mishi brazilian që apo argentinas që kanë kosto shumë herë më të lira. Pra, në linjë logjike është një mekanizëm mbrojtje për prodhimin vendor. Ky është funksioni kryesor i taksës prej 10% në dogan. Ndërkohë, edhe zëvendës ministri i bujqësisë me pak vështirësi e pranon se ky sektor do të goditet akoma edhe më shumë nga heqja e taksës së mishit të importit. Po prodhimi vendas, a do dëmtohet në rast se vendoset që të hiqet taksa në fjalë? Nuk shkon mish nga prodhimi vendas zakonisht në përpunim industrial. Zakonisht shkon vetëm mishi që vjen nga importi. Në një farmase edhe do ndikonte, por edhe mund ta edhe do ndikonte pak. Patjetër që do ndikonte, sepse pavarësisht se pranohet si fakt, duket se dhe për zëvendës ministrin prevalon më shumë konkurenca me vendet e rajonit se sa prodhimi vendas i freskët dhe i sigurt. Ata që kërkojnë heqjen e taksës, e kërkojnë sepse mishi nga vendet e tjera vjen me 10% më pak dhe konkuron bizneset vendas. Kjo taksë 10%, kur vjen nga mishi nga Kosova, vjen me shmimi 10% më pak. Kurse kur e importon një importues shqiptar, vjen me 10% më shumë. Pra ne shikojmë si aspekt konkurence të importuesve tanë me importuesit e vendeve të rajonit, por tashi do të shikojmë në aspektin tjetër që lidhet me prodhuesit vendas me importuesit tanë, por dhe me importuesit e rajonit. Por kjo që dëgjuat ishte pjesa më pak e rëndësishme për konsumatorët, sepse djalli fshihet në detaje. Në kërkesën e përpunuesve të mishit, ka edhe një paragraf thuajse të padukshëm, i cili nuk është diskutuar publikisht, dhe që lidhet me importin e mishit të derit nga Brazili, përfshi edhe atë me përmbajtje raktopamine, një substancë që përdoret kryesisht tek derat për të shtuar masën muskulare dhe për të reduktuar dhjamin. Kjo është një substancë e cila ka efekte negative nëse mishi me mbetje nga raktopamina shkon në tryezat e konsumatorit, jep problematika të ndryshme të sistemit kardiovaskular, takikardi, problematika me tensionin, të sistemit gastrointestinal, pra të aparatit tretës, dhimbjet stomakut, barkut, diare, helmime, problematika të sistemit nervor, duke e mbirritur punën e tij dhe duke shkaktuar ankth, fikt, problematika të alergjive. Substanca në fjalë hyn në kategorinë beta-agonistëve dhe konsiderohet e rrezikshme, ajsa dhe vendet e Bashkimit Evropian, Rusia, madje edhe Kina e ka ndaluar importin e mishit me raktopamin. Ka që nga viti 1996 nuk lejohet edhe në përdorim,
në shtetet e Bashkimit Evropian, pra në fermat, edhe për importin e mishit jashtë BE-s është ndaluar. Ajo depozitohet kryesisht në muskul, në mish, ku gjendet më shumë gjurma dhe saj. Pra, nuk është se ne mund të importojmë të përbrëndshme të organet edhe mos të importojmë muskulin. Absolutisht. Debati shkencor për aktopaminën është i hapur, me shkencëtar që evidentojnë dëmet e kësaj substance dhe me të tjerë, kryesisht amerikanë të cilët relativizojnë faktore dëmtues të shëndetit. Përpara se Shtetet e Bashkuara të lejonin përdorimin e kësaj lënde, u kalua në disa procese të gjata miratimi përmes Agjencisë për Ushqim dhe Ilaçe për të përcaktuar nivelin e efekteve të padëshiruara. Përdorimi i raktopaminës u lejua në vitin 2000, por me një dozë të përcaktuar, 5 deri në 20 mg për kilogram dhe 5 deri në 10 mg për kilogram për derat që peshojnë më shumë se 109 kg. Pashtu, për t'u lënë në dorë konsumatorëve të zgjedhin nëse e duan apo jo mishin me përbërje të kësaj lënde, në vitin 2015, SBA-t aprovuan një etiketë të re, No Ractopamin, për t'u përdorur te produktet që tregtohen. E ndërsa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në Kanada, injektimi raktopaminës bëhet i dozuar me baza shkencore dhe me një kontroll të rrept të autoriteteve. Nuk mund të thuhet e njëjta gjë për Brazilin apo Meksikën, ku dozat e raktopaminës nuk kanë një kontroll rigoroz. Duke qenë se Brazili është eksportuesi kryesor i mishit të derit drejt Shqipërisë, autoritetet duhet të kenë një plan masash të detajuar. Dhe a ndodh kjo? Plani kombëtar i mbetjeve veterinare ka qenë për prodhimin vendas dhe prej 2 vitesh është bërë edhe për produktet e importit që vijnë nga vendet e treta. Në momentin që hartohet plani, përcaktohet matrica, përcaktohet dhe substanca që do të merret, që është konsideruar që mund të jetë me risk. Për 2023-shin ishin planifikuar 2 kampione të mish derë, që nga ekzaminimi rezultuan që nuk kishin prani të raktopaminës. Po më herët jeni në dieni janë për të tilla ekzaminime për mishin e derit që ka ardhur nga këto vendet e treta në Shqipëri? Miratimi i planit kombëtar të mbetjeve për produktet e importit që vijnë nga vendet e treta ka vetëm 2 vjet që implementohet në vendin tonë. Ndërkohë, institucionet që kanë hartuar planin e mbetjeve veterinare kanë menduar që për vitin 2024 të ekzaminojnë raktopaminën vetëm në mëlçinë e shpendëve. Kurse për vitin 2024 është planifikuar për të marrë dhe për të analizuar për raktopamin vetëm një kampion mëlçi shpendi që aktualisht nuk është marrë. Duke qenë se 2023-shin më tha që janë marrë 2 mostra për derrin, për 2024-ën nuk është bërë sërish një kontroll për mishin e derit? Grupi i beta agonistëve është shumë i gjerë dhe është përcaktuar për të marrë te mishi i derit një substancë të duke qenë se raktopamina lokalizohet në disa kategori kafshësh. Po. Shtrirja e matricave të marrjes së produkteve duhet të jetë e gjithëpërfshirëse. Se s'mund të marrim prapë një shderi ku ne kemi marrë dhe nuk ka rezultuar. Nëse aparati e kap, për shembull, për mishin e derit që unë nuk e kam përcaktuar si vetë për raktopamin, po? Dhe e kam për një tregus tjetër farmakologjik, dhe aparati mua ma detekton që më doli prania e raktopaminës, mua ma jep alert më një herë ISUV-i. Duke qartë se në lidhje me këtë argument delikat, dilemat janë të shumta dhe ligji ende jo i plot. Dhe ndoshta duke përfituar nga kjo, ndërmarrjet industriale të përpunimit të mishit kanë kërkuar që të mos ndalohet importi i mishit të derit nga Brazili. Sipas tyre, mbyllja e importit nga ky vend do të çonte në një rritje të ndjeshme të kostove të prodhimit dhe si rjedhoi rritjen e çmimeve të produkteve në masën 10 deri në 20%. Për këtë arsye, kanë propozuar që rregulloria e cila ndalon përdorimin e raktopaminës të hyjë në fuqi në fund të procesit të përputhjes së legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian. Sidoqoftë, taksa 10% i takon politikave të qeverisë dhe mund të reflektohet në ditën e zgjedhjeve, ndërsa kjo kërkesë për futjen e raktopaminës lidhet drejt për drejt me sigurinë ushqimore dhe shëndetin e konsumatorëve. Ndaj shpresojmë që ministria të marrë vendimin e duhur.